Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Thoni lam të mirë dhimbjeve të kockave dhe njëjeve betë me disa gjethe dafin për 10 minuta. Gjethet e dafinës ose dafina janë gjethet e pëmës e gjelbër të dafinës me origin nga vëndet me zdetare. Kurorat të tilla shërbyen si një simbol i lavdisë dhe fitores dhe u përdorën për të kurorzuar fituesit e sporteve të ndryshme aktuale në Greqinë e lashtë dhe në Rom. Gjethet e dafinës janë përdorur prej kohësh në mjeksinë tradicionale dhe si erës. Dhe sot, gjetet e dafinës janë një nga erëzat më të përdorura në kuzhinën mesdhetare. Gjethet e dafinës përdoren më shpesh të thata dhe të plota, do me thënë si erës që u jep e aromën specifike. Ato përdoren në përgatitje e recetave të ndryshme, si zjerje, supa, peshk, tigan të ndryshme të tjerë. Dihet gjithashtu përdorimi i kokrave të më dhatë të piperit të zdi dhe gjetheve të dafinës në ushimet e fermentuara ose ndryshe të e dimrit. Një mjek rusë dhe ekspert në mjekësim populore ka shkruar më shumë se 60 libra dhe në një nga libra të ti ka shpjeguar në detaje se si të shërohen një dhe flokët. Në mbrëmje, në 300 ml rujtë të zdjerë vendosni 5 gjetë e dafin, është njërë të shtyp një para se të fusni. Zjeni për 5 minuta dhe më pas t'hiqeni nga zjarri. Lërini të mbuluara bronda natës. Ditën tjetër kullojni dhe pini nga pak në glonka të vogla gjatë ditës. Përsëritë një dozën për 3 netë me radhë dhe pjeni për 3 ditë. Pastaj bëni një pushim për 7 ditësh dhe pastaj terapia mund të përsëritët si pas nevojës për së mundje kronike të njëve dhe kockave, kombinimi mund të pihet për 5 dit me radhe duke ndjekur nga një pushim për 7 ditësh. Gjatë trajtimit mos keni frik nëse vini re se urina juaj është e kuqe, ose shpesh keni nevoj të urinoni. Kjo është e zakonshme sepse kriprat e trupit fillojnë të tretën intensivisht duke rritur fshikësën. Pas dy javë, shky doktor dëshmonë sa i do të ndaloj dëmtimin e njëve tuaja dhe se do të vini një re se si e gjithë sistemi skeletor bëhet shumë më i lëvishëm. Kjo do të thotë që trajtimi me dafin ka pasur sukses, nëse e në të ndjeni dhimbje për sëritën i terapin. Kjo është pia që forcon kocka dhe eliminon dhimbje në gjunjë, njëje dhe shpinë, Sti me për një ilaq natural që lehtëson dhimbe në muskujve dhe njëjeve. Kjo është ajo që do të mësoni tani. Kjo recetë është një trajtim fantastik, ri mineralizu e si trupit. Kjo është arsyja pse është efikas dhe arri në rezultatet të më dha. Ne po flastim për një përzdirje të përgatitur me krip Himalaje dhe vaj u liri ose vaj lule djeli ku mund t'i blinje këta përbërës, vaj u lirë gjendet ku do, ndërsa kripa i malaje dhe vaj në lulledilit e gjeni në dyqanet e ushqimit të shëndetshëm, supermarkete dhe dyqane ushqimore. Përveç kësaj, për të ndimuar në rimineralizimin e trupit ton, forcimin e eshtrave, tendinave dhe njëjeve, kjo përstjeri është në gjendet të përmirësoj rjedin e gjakut, Në këtë mënyrë ajo ndimon në përmirësimin e metabolizmit dhe eliminimin e toksinave. Njëzet lukë vaju liri ose vaj lule djeli. Merni një kavanoz qelqi dhe përzini të gjithë për bërstit brënda. Lëreni të mbyllu për tre dit në një vënd të freskët largë dritës. Tundeni të pak të njëherë në dit, vendosteni përzirjen bi pikat e dimshme, duke e masajuar gjdo mëngjes, nxes, filoni me 2 ose 3 minuta masaj dhe gradualisht rris një stasin e kohës gjatë ditës. Kur të mbaroni masajin, thajeni me një peshirë të ngrot dhe të lagësht, gjunjë, kërce dhe njëjë të forta, sekreti është kjo pje. Nëse ndirë një dhimbje të vazhdueshme me pjesën e gjunjve, muskuj të tyre dhe ligamenteve duhet të veproni me njëherë për të mos lejuar që dhimbe të shtohen dhe të bëhen të pa durueshme. Kjo këshil shkon s'ti dë mos për moshat e më dha, rigenerimi e njëve bëhet me trajtimet të ndryshme të tila, si fizioterapi apo aktivitete fizike. Me gjitha të lidhet shumë edhe me mënyrën se si ne ushqehemi. Ky artikull do t'ju sugjeroj një pije e cila bashkon vlerat e mjaltit, arave dhe të tërshërës, që kam një rol të fuqishëm në forcimi dhe rigenerimin e ligamenteve të gjunjëve. Një filgjan tërshërë, një filgjan lëngë portokalli, dy gota me ananas të grirë, një lukë qaj mjalt, një lukë qaj kanel, një gotuj dhe një dorë arra të grira. Përpare se të përzdjeni të gjithë përbërstit, duhet që të rëshërën t'alini në ujë për disa qaste. Kur të jetë e butë, vendosni përbërstit e tjerë në një blender dhe në fund i shtoni mjaltin. Êshtë mirë që t'a pini gjdo mëngjes me stomakun bosh dhe në mbromje përpare se të flini. Për të patur rezultate, pjeni për disa kohi lachin dhe më pas do të shihni, me të vërtet të rigenerimin dhe forcimin e gjunjëve. Nuk do të ankoheni nga dhimet apo pa mundësia për të ecur. Si të shpëtoni nga dhimet e shpinës vetë me këtë vaj. Dhimbja e shpinës është shumë e zakonshme për një pjesë të madhe njërzish. Zakonisht nuk është serios dhe por ndo njëherë bëhet më e rëndë dhe shkakton shumë pare hati, dhe probleme me ushtrimin dhe aktivitetet jetësore të domozdoshme. Ajo shkaktohet kryestisht nga qëndrimi ullur para kompjuterit, ngritja një peshe të rënd e të tjerë. Rëth 80% e popullstis Amerikane përjetojnë disa herë në jetën e tyre dhimbje shpine. Njështit e moshës 35 dhe në 55 vjeqë janë më të prirë ndaj e këti problemi shëndetësor. Si pas ekspertëve, dhimbja e shpinës ndodhë kur muskujt, kocka dhe ligamentet e vendosë në shpinë, punojnë së bashko në mënyrë të pak koordinuar. Lajmi mirë është se ju mund të shpëtoni prej dhimbjes së shpinës, pa pasur nevoj që të shkoni të këmjeku. Recetat populore funksionojnë më së miri dhe për më tepër ato nuk kushtojnë shumë dhe nuk do të keni efekte ansore, ndryshën nga ilaqe dhe medikamentet e marra. Receta Hudra është një nga përbërstit më të mirë, e cila rekomandohet vazhdimisht për shumë probleme shëndetsore dhe duhet të shtohet në bazën ditore të grimcuar. Ajo përmban lënd ushqyës të të tila si për shëmbull, vitamina C, B6, mangan, kalcium e të tjerë. Efektet anti-inflamatore të hudrës mund të ndimojnë shumë në reduktimin e dhimbjes në mënyrë të konsiderueshme. Vaj hudrës është një vaj perfekti cili ju ndimon për të lehtësuar një kohësisht edhe dhimbjet e shpinës ju mund të përgatisni edhe vetë në shtëpi, pa pasur shumë mundim. Nëzehni pak vaj kokosti ose susami në një njën të vogël, shtoni në të djetë elpin hudhër dhe gatueni, deri sa të bëhet në gjur kafe, largoheni nga zjarri dhe lëreni vajnë të ftohet. Më pas, përdoreni për të masajuar shpinën, pas taj bëni një dushtë në grotë, përdore një regullisht për rezultate më të mira. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugërojmë të këshillohoni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokë këtuaj. Faleminderit.